Afrika, Afrika, shumë trepi mirë me udhëtu njerëza. Po mirë, mi thuaj njerë vënde që ke vizituar ti, ha. Po menaj, ju më konë vesh në Prishtinë, Dërmi, Dublinë dhe Jamaika, së që më ka interesu ma shumë, më nërvesh. Unë vetëm linjë se lea një korë që kam dhërë, edhe korë që se kam baritur të tërë. Moj, amore mjë të kam shpirt, eh? Jam personale këta. E ti, ti, e... E ti njerë jaj, e konë di ka në ultime, e kësi... A, unë vetëm në tre shtete nuk kam qënë. Veshtë. Ueee, qka po përreto njeri? Po se shikon ti më të zbet, ku të shkoje? Jo, e vërtet ashtë që të shmë është dashur mua të shkoj në Siri, në Ruand, apo në Kin. Ja vënde që nuk më interesojnë, nuk më impresionojnë fare. Po, shëqore dhe largë, s'ki fajnë. Si hapet kjo me? Nuk hapet kjo. E kse, njeri, faqë, ja ndërpeja, jo, po më interesona, së rëzisht në ketë venet e botës që komë përveç të trija? Sigurisht në gjitha që të kemë të. Moj, ke qenë në Korç? Kam qenë edhe në Korç. Ma di njerë më ngeci makina dhe ndalova, s'kisha ç'bëja. Po do kem qenë diku në dalje të qytezës, besoj, po. Po qytetit me qytezës kjo? A me qytetit, qytetit. A se, po me interesan gjatë shti ultimi round the world, a ki zbulu na i san? Po, kam zbuluar. Kam zbuluar për shumë që në bot ka shumë njerëz. Dhe sigurisht ka kulturat të ndryshme, këndvështrime të ndryshme, ide të tjera. Me gjitha të jemi njerës dhe kemi një gjithë përbashkët. Gjakun! Pa shëqare, jo, mua di që më interesoj këtë veta njerë, më interesoj a ke zbulu në ajsen, a ke shpik në ajsen. Me gjitha të së shpeti unë do bëhe me parfumin tim personal. E dini si do t'a quaj? A? Ua! E me mja... Ta premtoj! Ti shkon të të vari, ta shkisht thonë urime, urime, urime. Moj, këve teti e ke këto orën. Po, shfirmato. Edhe ti fringoj, e si e dalë pe qiske. Moj, e ta shikoj, e që kema vërë në dorë. Ja, frita e që. Shikoj. E bukur? Dhe mëme. Ja, se ta të regoj onë. Ja, mi kolloj fare, ja. Ja. E bukur, shumë e bukur. Të nga tjeta. A përshëndetja. Mirë. Ma kesh morë kjerën marimonga. Qënë problemë kesh kriu? E këm posë atë edhe sigurimin, trupruen e këm posë mrenë. Atë e ka zotë qyqe në gjumë i trakt. Ove marimonga ka morë makine në shku. Që ka që në ajo marimanga e zezë apo kur i skuqke? Ja, e sare të konë. Marimanga? Marimanga, mutër. Po ta shi ti, unë kam të gjuar bleta e shponë ari, unë po që merë kjo marimanga maqinën. Ja, shpak së një varë kështë kuptimi këtë auto, o merë një vesh. Njeri këta marimanga si thujnë karotrec. Karotreci! Karotreci! Dhe ju i thoni marimangë? Po, marimangë. Nice thing lana. Karotrec. Me posë që, më ta morë kjerën, shi që vjetërën. Kemi histori tash a qka kemi? Aj, njeri tash. Taj, nuk të peti as kush as një sen. Po, histori kemi. Po, unë do shkët marrë një kafe. Me që se jam vajza e drejtorit, më lejo e të vënon. Se e mirë këqë është. I mosh as tisën këta, palekta. Aj, ljom shpija që e merë. Qysh po menon? Ljom aja dherë që është në shpi. Falë, bë, man, i të spjegoj ma pak që të cenë se këtë duirë dhe koma. A, shkova sa s'kom hejnë hapës. Qako, be, vlo, qako me spjegu, qako, të pasortë, qako. Vesh, po vesu njeri se pak e kom, si, konfuzë, apo din kur po thu lëm shtëpia, nuk vëdia e ki fjalën se kam ja po hajrin shtëpia, çfarë seni u të marr shtëpia? Çfarë seni gjuzet të shtëpin shtëpi është pak. Valla bre pipa ishte do pyetje, ti ç'u zhvo këtu uje? Mi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pra, sot ne do flasim për Ordit Otomane dhe ato Sërbo-Slave. Slave. Profesor, ba, urdhëro. Ama Osmanlë i perandori bir orgjë dejlë.
Kjo shqip i bie? Shqip i bie shqip. Se di, profesor, vesh të trej. Qetësi, qetësi. Kjo mos largohemi nga Qerqizi, duhet të mbani mend vetëm këtë gjë. Në momentin në momentin që turqit e rrethuan qetën e Qerqisë, popto. E merrni vesh, jo? Qetësua bëri një lëvizje taktike. Shkoj me njërë tak, mrapa një rapi madhështor, dhe prej andej u thiri turqive. Hapni udhën! Lëre një djemë të mi të shkojnë, se do të uskuq të u bëj me boj! Edhe ja uskuq e mirë turqive, qeqo. Njëri nga luftëtarët që ishte edhe këngëtarë popullorë, ju afrua dhe i tha, qeqo vëlla, me këto fjalë që the, unë do të bëj një këngë. Dhe që atere, doli kënga të rapi në mashkullorë, foli që... Po kjo ku është kjo tiranasi, mungon kjo? Jo, a i ka shkuar të ndimoj pak babin tim me kompjuterin për disa instalime, profesor. Qërë instalime? Vajza drejtorit, foli. Vajza. Ti je vajza e drejtorit? Du lutem se është vajza e drejtorit. Jo, dhëndri kismet, sa më shpet. Mirë vajz, mirë veç, kujdes, kujdes dhe ruje vetën. Mos ma trash zonin. Falat i bësh babës. Një gjo, po për folklorin. Ha, kajtë merë, janë. Ti bësht falat. Faleminderit, qa. Për folklorin, flasun, profesor. Urno. Hajt, dil tash edhe u dhiq. Ajt, tjetëri foli, profesor. Atë për qenë gjozi, mutër? Ja. Po me qenë, më qenë! Ake, ti vardisës pak, ha? Ti ku nuk duhet rrëllë shumë për vëllë që duhet shumë. O, jo, bre, për një qenë se për më ka hukë që sa jam të lype, nuk po muj me gjithë, pash më së keni pa. Vare në qafë. Po i gjitha, do t'a sjell. Mëtër, që atë në më bokur të rritësh? Po që da fosësh, po kur do rritëm? E po ta fjallën masi të kryush këtë bachelorin. Nuk të kuptoj të, këta të gjithi kuptoj të s'të kuptoj. Nuk më kuptojnë se une flasë me gjutë, sinqertë. Mirë bërë, mirë. Mos e lëp një sen. E gjitha. E gjitha të cekësi në, bravo. Je, do më thonë, masi të krysh fakultetin, qa ki me bo? Unë? Po. Do ikë në Korçë. E, a kështë jetu në drenicë? Që jo? E, valla, më bë një fletore, bë që sa jam të lipë së mojnë e gjithë. A pata o kul tefteri kur erdha këtu? Jo, spote, spote. Mo, shpreju. A ke lujt në erë muatër më ta hupë topin? Ta shi, tu ka një i lejtëshkë, po ta shi s'po i marrë shumë. Ku do të dalësht ti se s'po të kuptoj? Jo, tybe, get to know each other. E, mirë, sa vjetë që ti? Hajtë më ishë mja qëllu. Po ku t'a di, unë po t'a di asë të pysë. Po, hajtë pravo njerë. A 25. Ja, ja, motër. 32 jam. O. Po pse të bëra 13 vjetë më të vjetër unë ty? Po qështë jam kalohë, motër, qështë. Ta kini me ndër Evropionë, krejtë punë të shepi t'ja kri. Bërcel. Po? Ty është Bërcel më të marë më marimonga? Kanë zonë gjumin këtë? Torb do të më tarë, cel. Njëherë torku, bugari, shkau, ta shkosht, cel. Torb. A din që ti paguash me taksa paguzve të Kosove, cel? One flasë me shefin,
kur takuam flasëm edhe një herë unë ti. Për dy ore krymësimin këtu do më të pa. Nuk kom interesën. U kry. Jetë e vështirë, motër. Ore, që ke këto roje ti, a më thuaj? Po jam zyrtar i lartë në qeveritë Kosovës edhe e kam ma drejtë mi pos. Nuk i dihet njerëzve. Nuk i dihet kur. Po këta ke bërë, ke bërë në një gjeti? Veç të mira për këtë venë. A të pëlqen ushimi, Frances? Këtë romanin i Nita, kush ka shkru? Eino. Autori. E i kam të ashe, o hu. Bofsi qef, kalofsi mirë. Ciao. Ciao. Nuk do në me lëshu pe, jo? Po e bësë po rije të thashtë të mori diska. Po mësë në gjithë, vlo, mësë në gjithë, mësë në gjithë. Se bra, nuk po jena në aktut barabart, a ketë? Po për del qizë si e më bashkë barabart. Po vashë beti me njerë po nëzhesh, me njerë me thikë ndorë. Ka dojë. E më pra mo, unë e ofrova drejtorit, kryojmë i faqë u e për shkollën. www.fatosat.com Cilën do e manajëj unë. Hajtë ma e në ju. Unë do jem administrator operativ. Nësa ti do jesh thjesh administrator. Nësa ti Dagu, u e për kraje, ku e? Okej. Urime, urime, urime. Urime në kuaft, ha? Mirë, mirë, masë më dzito. Shiko, ke dhe pasuordin dhe logarin aty ti kam bëgë gati. Le që më mirë më prek gjo me dorti. No, no, nuk prek, i vesh ka vëzo farë duhet bëj. A, si gjo farë, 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 mësë prek gjo me dorti. A, nuk o ferë, kësha, duhet bëj e në undën i sen. Arifik me, ti kur gjo s'ki me bëhë hiq, krejt i krynë krytë, ti vish ki me najtë mi po administrator, Arifik me të avdyl me nafi. Ha, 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 shumë të merë u kom, shumë të merë u kom. Shumë se, ka nevoj për update, e? Kit di boj, kit, kit di boj. Hajt, mirë, hajt. Ngom, dishka. Qëtë në banken, ku bënoj unë adin, është një farë të nderi që po mu hap. Jën një dy vetë aty, po i qesa ta pilojës, ta bëjt të mundshme e merë për mimbajtën e IT-ve, për qindjen, duhet dhe kry. Hajt, qka bune? Po, po, projekt i modën? Shujtë të shë, u kri. A shumë, e? Letarë si e. Në në dzile a mujtë, e? Ku që ka dhe në lejtë futën i këtu? Mua drejtore jam duke instalu i sistem të ri. Po ti? Inkasant jam mi marë numrat. Aha. Urgent jashtë, tani. Urgent. Pra, ka dole, ka dole, ka dole. He, o qënë, më në pengota që dili jashtë. Edhe ti tjetëre, tani urgent jashtë. Tiba, unë jam bërthoma, jam truni kësa e gjithë. Lërë bërthoma mbi tavolinë dhe dili ashtë. Pa bërthoma? O, drejtore, e instalë... Ajde, ajde, ajde. Drejtore. Qenë kik tua? Kam ardhur t'u flas për një çështje shumë, shumë delikate. Jam bërë vesh i tëri. Po, është shumë e rëndë, drejtor. Po më falni. Mirë. Fol pra, fol. Nuk e kam të lehtë është. Po mirë, shko pak jashtë, qetëso, pastaj eja dhe na thuaj. Mirë. Faleminderit shumë. Jo. Jo. Pse dal jashtë, drejtor? Ha? Pse kështu mbulon gjithmonë problemet në këtë vend? Se kuptoj ku do të dalësh. Dua dal atje që ju keni mbledhur një tuf me të paaft. Kjo është akull shumë e rëndë. E rëndë është po si? Drejtor, dua të bëj një shkresë, nuk e bëj dot. Dua të flas me dikë, del që ka pirë aki. Këtë e kemi mua apo jo? Absolutisht jo, drejtor. Ju e dini ku shpi në shkollë. Ai së shpejti do ta lërë akin, këtë mbajni mend. Un jam shumë, shumë e indignuar nga gjithë kjo situatë. E mirë, çfarë duhet bëj unë? Se di bëni diçka. Ju jeni shefi, jeni drejtori. Mirë, po vendosi. Do të qesh ty nga puna. Bëje, më në fund. Pse ta? Uo! Mua, jo, drejtor, lutem. Unë shkoj kërkova këtë. Po ti kërkon ti qesh të tjerë nga puna? Absolutisht po. Dhe me kë do të punojmë ne? Drejtor, drejtor, duhet ta zgjidhni këtë situatë. Unë nuk mundem më kështu dhe kjo është fraza ime e fundit.
Mish. Do të bëjt i qka. He? Tiri këtu, qëtësov. Unë po shkoj, duhet studentve t'ju komunikoj diqka. Jam shumë e qetë, drejtore, shumë! Me gjitha të ti e një vaj shumë e mirë. Sot i kam ftuar vetëm qunat, sepse kjo është punë burash. Ti kjo më? Roshin, s'kam pira, s'kam fejtë që sot. Që më më gjesë, miru pashë. Një fatë të mirë i shala, profesor. Je ma. Je pranova një letër shumë emocionuese, të cilën unë do t'ua lexoj. Shumë i nderuar i drejtor, me rastin e shënimit të ditës së tokës, i nderuar i drejtor, mirë, do organizohet një turnir futbolli. Ku çdo shkollë duhet ta prezantoj ekipin e saj. Bla bla bla, etjera etjera, me respekt, mirë. Sa po e lexova këtë letër, shkova në shtëpi, ulja, i fika televizorin dhe mendova. Mendova gjatë. Dhe vendosa, përfundimisht, të ju pyes. A jeni gati të merë një pjesë në këtë turnir? Po, mërë. Nuk i dëgjova mirë. Po. Nuk po ju ndëgjoj mirë. Po, sa. Mirë, mos bërcishni. Shumë mirë. Atëherë, më nevojitën dy sulmues. Bravo, shumë mirë. Tre mes fushor, bukur, dhe vetëm katër brojtës. Bravo. Po, harova, edhe një portier. Ka, s'ka portier? Basi s'ka atëra, a bën unë? Oj, përna duhet përbësoj profesor një portier aktiv, ma më rëmenja. Dojtër më falë, po pati wireless. Për ju më portë se s'para më pëlqe futboli. Bravo, shumë mirë. E gjetëm edhe portierin. Profesor! Ullën. Ullën i pak, ju lutem. Ullën? Ullën i pak. Ma falim, ullën. Qëpër ka? Nuk e di. Ju lutem dalin i dritën edhe din një jashtë. Qëpër bëmëj? Profesori, më tha ta ndoj dritën. Urgjen, dis dritën, mos më të shmënd. Qetësi, ju lutem, qetësi, pashurë. E regulojnë këto punë, dili ashtë. Alo? Po, zonja Armina Begu. Po, tani po ja kaloj profesorin në telefon. Profesor? Alo. Armina Begu. Alo? E isha duke mbajtur një ligjerat. Jo, mirë jam, shumë mirë. Urdhë? Po, urdhë, ja ti shënoj, të lutem. Po, dia e mora vesh. Arra, lajthi, po, edhe ushqim për malokun, shumë mirë. Maloku? A, ushqim për maqokun, okej, ushqim për maqokun. Në regull, erdha, urgent. Më falni, kam një mbledhje urgente. Shumë urgente, prandaj nuk mund rri asë një minutë. E di, mos e thoni, ju doni që mund rri këtu, nuk mundem, jam detyra më thretë. Miru pashë. Prape kanë ndryshu dalje. Ai brigadi! Go! Ai brigadi! Go! Bestia!
gjerë, hej! 13 gjerë, hej! A, nuk po mundem me besu! E pa besushme! Unë e pata një shansë! Mos! Fol mbra! A ku është keni lujtë futbol, ha? Ha! Ha! 13 gjerë! Po... Po, shpirt, ja, erdhe, erdhe me një. Mirë, tani unë përshkoj, shihemi nesër, e ju ikni në për klasë, se nesër jo sot keni orë muzike. Kështu që... Student... Hajvan! A po më pas mujtë, lojnë tjetër, që të rëmbeqen më ullën të të mirë kishkë. Po, jo, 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 nuk po problemi aty, vesh lemani mu, lojnë tjetër të organizoj, okej? Okay? O shumë e thjeshtë, vesh duhet, jo mi a marë topi njëni tjetërit, po duhet kundërshtari. A be, po, jo mi a marë topi njëni tjetërit, se te gjithë e mutëm ka zhësh fara futbali. 15 vjetë ku mushtrau për Shkëndin, 27 vjetë tifozi regull të Juventusit, te do më ka zhësh mu fara futbal. Po bojnë një software që do tjetë database online e botës, e në aty do e në gjithë emra tonë. Ha, sa i menë që mjohë. Ej, që po bojnë me? Do luaj futbol sot dhe me? Muzikë kini. Muzikë? Përse së luaj të më fare futbol? Au, shku në gujna! Au, arif i këmet, nga i rejtë, be! Allah, birë kej trupi po më drivët. Shikoni si jeni bo. Pse budalja mund që s'luje? Jo, ti shumë i meqëm, shoku jam. Budalonë në këtë rast. Venë se me ledzun, a i sen shkova lujt aty. O, ku ku kaj trupi mu ka pi e? Mane, mare. Oh. Mane, mare se s'bojnë burat. Ja, ja, s'bojnë burat, s'bojnë qo burat. Burat, ma jep ma mirë një pushk malë që ku i luftoj se sa me top të lujt futbol sot. Eve, Allah bir po. Halal parë, keq aty në që lujt futbol. Halal, halal, halal. E, po halal, po sa pare i marrin ata se... Nej, se valla mesi e mëritojnë shumë. Këta se... tjertë, ma palidhje... Si duke të Ronaldo të plako. Sa i mirë. A dhe marrë më sa më lodhni me atë maniken. E gjithë se më këtë këtë gjallëm ku marrë beshë në futbolë. Shkova! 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 Voli a rifik me ati. Majtën komplet pime e kom njëzëm. Mane, mara, mëso pani këtë bugur atë lezë. Mane! Masjel, lutëm atë celularin atë të gjepi gjaketës, lutëm. Veç, veç, shkuan e merë. Kadal, kadal. Bugur atë e kështu... A gajrët për e ku! Au, që gajrët për e ku! Au, ku ku! Je mirë më. Au, më paralizu në komët. Au, më bona për këllisë me rota. Au... Da më qërë verë, në. Po, minister. Nuk mundëm dhëtë minister, nuk... Qysh, nuk pëtraj minister, ma kanë morë kjerin... Ma ka morë marimonga kjerën. Jo me t'i gëshdu në minister. Mas minister, mas... Se duhet futbol t'jo, qënë, ti e mësume punë zyre. Haki! Hajde që këtu. Po, folë, qërë dënë? Hajde këtu, hajde, se t'a këmë këtu. Po, do vi, po, qërë dënë? Hajde. Po, jë burë, hajde këtu. Po, unë burë jam, po... Po, nuk... Folë, qërë dënë? Pa e do t'a thëmë këtu, po të thëmë. Po nuk mundëm dhëtë, po fëllë qërë dënë. Iiii, qa buri. I humba këmbet, e humba punën, i humba gjitha. Mos fërë në shuse... E shikon, fërë e keshë, dago. Mirë dita. Ti, Aki, pse nuk po qohësh në këmbë? Shak mësus, menaj që nuk jem të kuën e diktaturës. E po e ke gabim?
Shkolla është diktatur dhe profesori është diktatori. Pra, kur hyn diktatori, ti qohesh në kërë. Mirë dita. Mirë dita, ashtu të lumë. Ullu. Sot, do të flasim për kërcimin. Vallëzimin. Vallëzimi, ashtu si edhe muzika, janë dy elementet e parë të artit që zbuloj njeriu. Do me thënë muzika është e para, asë nuk diskutohet. Tingulli pra. Pasta i erdi edhe plastika, estetika e lëvizjes, një, dy, tre, një, pasta saj vim lëvizjet teke, pas lëvizjeve teke në qift dhe më shumë, niti, tre, niti, ja ta provoj me lalke, hajde lalke. Niti, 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 niti. Jo, prit, unë e di kështu dy para, një mrapa. Mrapa, dy mrapa. Një, dy, tre. Dancing with the stars. Bravo. Ullu, shumë mirë. Dikush tjetër? Çeki. Paki. Shumë mirë. Shlegojnë se këtë këndat e jetë. Shumë mirë, hajde aki. Një, dy, tre. Një, dy, tre. Një, dy, tre. Një, dy, tre. Profesor, a di si është puna? Nuk e di dhe nuk dua ta di. Profesor, nuk mundem dot. Nuk do ndalesh? Jo që nuk du, po nuk mundem dot. Shumë mirë, shumë mirë. Dysh. Sa herë kam thënë mos folo kem. A ti, ti ku më të mjët fare, ku më të mjët. Pa, kur të të lirojnë gamatën e kur të të lirojnë ato di bodyguarda që i kje. Po në akoma s'ku më dek. Ashtu, një, dy, tre. Një, një caku po hecë. Një caku po hecë. Po hecë. Ajde qëtësi, qëtësi, qëtësi. Unë përpichem t'ju mësoj valzimin ju, gëzoni pse po hecë. A t'ju vëjnë nga një dysh, edhe jemi në regu? Drejtor, të lutem vetëm më dëgjo me vëmendje. Po që kam haruar unë gjithë më kujtohet, më rëvansë. Nejse. Drejtor, unë do kandidoj për deputet, si thua. A je i sigur? Nuk kam bushtyrin. Ti e këtu gogja intelektual, po piraki nga mëngjezin e ndarë. A, të lutem. Nuk është problemi im rakia, drejtor. Problemi im është në cilën parti të futem, në cilën parti të kandidoj. S'ke vendosur ende ku do të futesh? Akoma, akoma, sepse në të gjitha partit, unë e kam nga një mik, e kam nga një shok, dhe nuk di kujtja prish, e kujtja ndrej. Puna është se, mërë, qëfar kam haruar unë që s'më kujtohet më? Vërtit nuk e di. Po mua, drejtor, të them drejtën, unë i dua të gjithë partit. Të gjitha partit, i kemi të mira, drejtor. I kemi të mira. Fesi mund të titur të gjitha partit. Disa janë të majtë, disa janë të djatë, disa janë pozit, disa janë na opozit, disa janë të mirë, disa janë të këqia. Drejtor, këto ndryshojmë ne. Këto ndryshojmë ne. Sepse partit janë si rakia. Si rakia. Në fillim ti marin mënd, pas taj hop, ti këthejnë. E për mua janë të gjitha kotë fare. Jo, të më që thurja s'kujtë se na e mbyllin shkollën me njëherë. Ja na që të mirë sa nuk të mbyllin, drejtor, nuk të mbyllin kur shkollën. Vetë se të lutem, thue ti. Qfarë them? Si, qfarë të thua, shpas, për qa kam arruar unë kjesë më kujtohet, mono? Qa kam arruar? Kike. Thuaj, drejtor, me kë parti të kandidoj, të lutem se e kam problem.
Drejtor? Po, po pini akoma me këtë? Kjo është shoku ime i mirë, moj. Profesor, shkoni në shtëpi, profesor. Po ju pret gruaja. Gruaja atë punë ka të presi, pastaj? Po djathi? Kjo ishte e kjo s'bujtohesh, drejtor, djathi, gruas, djathi, edhe ushqimi për maqopun, zua. Ika, drejtor, urdo dhe këto, mirua. Jo, se bëjtëm, jo më mire kisha këte i mërë. Drejtor, më fani për që parë, isha pak... Nxehur. Trëmba, se. Ne. Ashtu është. S'ke faj ti. Të gjithë janë pa aftë, kishë të drejtë. Pa aftët janë edhe studentët. Kanë humbur sot shumë keq 13-0, e. Për kë, drejtor? Do një gotë. Nami të bëtë. Udhez. Alo? Zoti minister? Po. Do më presni do të lutem? Tani do vi, tani do vi. Faleminderit shumë, zoti minister, faleminderit shumë. A më qenë, më qenë. Të kam thonë që rregullojnë gjonat vetë. Reshke, rregullojnë gjonat. Po ashtë qare rregullojnë gjonat, se kjo është teoria kompenzimit njerës. A e dini që së cili sen në univers e ka procesin e ngritjes edhe të ulljes? Bol, jo universi, kjo universi, jo Jupiter. Universi, ja. Ej, mo, kara gjos. Ej, mo, vë të miqeshëm. Në t'ja vësh më tërës një kafeqke. E më qësë sa fatë kjo, më qërë. Surprizat s'kanë të ndollur. Shumë për panzeshë.